canzone, se capo bruca. Ciao, Skefaj e cufe, skefaj, se valaj Tiron si ca dalin kam hala humin në shte, se kanë nëshu Tirona për dit. Rria ty në shtin e dvit morin në i teta për dore, pa, mos o mërzit. Si e kini kalu i rrvit në i mire, që e kini bo? Kini argju në i para për jo? Pa pse më kini argju pare, ma si se kini mësu ju që s'ka më pare, nuk argju në më pare për vitrije. Alla se kini mur vesh variantin tim, provojni se kini për ti pa hajrin, për zot në modh quet clearing. E di qërdo me thonë clearing. Jep mal, mer mal. Jo mal që gjonat pista, për shimull. Jep i ark damote, ti jep i ark mandarina. Kry qëtë clearing. Unë këtë të kom shpik rastësisht. Po kalote i katnare ke lagja, me në 4 gjela, 2 para, 2 mrapa. E thëmë unë sa e ke gjeli në i 100 milek. Shnet i thash! Qinë mi lek gjeli tina, po haj grosh pra për vitneri, se qërë për më gjemu. Pa mirë me se pa bim pazar, tha, mire 50, për jere uli gjysmën, nuk bohet i thash, qëri do paret i thash, ne Tiron si ti udhim ka balkoni paret me jau, se nuk i has qini. Nuk du, pa mirë me tha prit jere se bim pazar, tha e këshu, raj, merë 30 mi lek, shisa e uli, ka i 100 mi lek, 30 mi lek. Ti kom... I futa i qeshme me të modhe, ga i 100 mi lek, 30 mi lek, fillu në gjilat. Shbohet më këshu, qër i thej gjilave a bote, qër i thash me vetëm qishove dhe ti me qeshur, qesh në gjilat, qa bohet më këshu. Do e mosh 30 mi lek, tha, nuk bohet i thash, mu shduk, sudate katnari ka porta shpis, amon mire, ik mërë se se du i thash, amon, tha, se rojon të bo qatine shpis, tha ka një qatia, pa bo, tha. A në ta momente, në ato momente e disi më dukë si kur e kësha fut gjilim gjep. Me gjithë se ishte data 28 dhëtor, më dukë të si kur ishte 31, me përpara kishe i gjelt pjak, që tavolinës teme kishte në 20 vjetë që i mëngota, me thonë drejtë. Sa më tha që jom të bo qatin, direkte një të fut në para kalim. E disi o puna e thashkon në 30 qekla të ke shpia në 2 kile goshda në i tra. I do për qatin, u menu, qofte bo me tha, më pra njit mur gjili nuna, kur del nusja të zonë kashtës me remja Tiron se tjetër. Hapi pengjene gjastë për shkon të i leckë. E me Ramadona, skina, skina, po gjil murët për vitëri. Katnari që një gjote, qa s'kim, kini pari, u tha, po qarë parësh me, thash, merë me qeglat, i thash, si ke qymë koti talis për koktate. Va, laj, ka luftu baba tem, si ka shpua s'plu, mirë këtë t'i pëm të regomu. Mirë këto qeglat, i thash, hiko katnari, nusja të zonit. Skina, skina, vazhdote, sa e murë gjilin, va, laj, e kina murë shtrejnë, i thash, pa pëse spiritet zonit, tha, zoni e murë i murirë, 70.000 lek, tha. Valaj, thash, e murit zoni lire pas ka mu 70.000 lek, po unë e mura e ndrova me në 20 qekla, 30 qekla që më këshin zonë në borin, në 2 kile gosht ndryshme. Nuk e kisha pani e grunet zonit me remin, ashtë nëzime në ftyrë. E myllë i pengjerën si me myllë në i port në tanku, tak! Një gjova ca zhurma që diqë me mrenke shpia, thash, buhet që filloj muzika këtë zoni. Par jo, kur erdha ambulanca, e kuptova që të zonit i kishtë të thyna 16 pengjerën kaptin, 20 tigona. Selvia teme që rritë aty, më fotit pothme valaj që kisha vite që unë se kisha një atë pothme. E disi gërthiste, për i not me rimës më se pun gash nuk shkojnë gërthiste. O i quti familjes, o gjeni u lagjes, gjithë lagja apshën dyret në shifë që shboni vaki, o gjeni u tem ku martova me ty, o njësh gërthiste. Direkt një shkojnë.
Një qku direkte ke telefoni me vrap fis në vetë ma se sri do të pajmur në telefon. Ramadoni këshu këshu e ka bo me gjilin. Bojni në ju. Për dë ditë gjithë Shqipëria mur lajmin. Gjithë fillon të ndru mal me mal. Në korqë mura lajme që më thanë që korqat që fillon të ndru mal me pastërma me pogradecajt ju mërshin belushka në njala. Era parë që korçarët ishin të bo vit në ri me peshkë për zotë në modë. Fillon të mërë në telefon këni ka LSI-a. E, aty japin tre deputet ju Tiranësve, do na jip një kryeministër? Vetëm tropojonët me kukësionët nuk nërun malë me malë nga këto gjona ushime, pa fillon të nëru. Tropojonët që i thoshe kukësionëve, tja 500 metra tokë në Tiranë. Në Tiranë! A do mjapësh, i thoshe kukësionëve, i 1500 metra në bregdet, asim vita aty për zotë në modë. Nese mo, nga gjithë të gjona, fillon të martë kartolina urimim shpiteme. Me disë këtyne qeni kartolin, ka vetë zotit Berisha. Aty shkruhte, hape televizorin Ramadona në ora 20:00. Ulla me Selvijen kë koltoku ri. Koltok në ri e kësha mur prap me klering, e ndrova mi palvez balish plomash. U vënumi qik, me thënë drejtën, u vënumi qik ma televizorin se s'dishim me përdor pultin, se ne televizorin e pata mur të ri, me thënë drejtën. E ndrova me njonin, kaloj katnaja aty, do të me ma fot mu. Më tha, mjep 20 kile bakër t'japi televizor. Ven me i thash, ta bojun një të mori kalup hekryun, 300 gram bakër, një t'i shkri, një dali cipe hold bakër i cipe hekryt. Një t'ja dhonë për bakër. E hongre i mura televizorin. Tak, dul Berisha. Nuk i kisha pani e ashtë bukur me thonë drejten. Filoj të falë, pas ju rovi gjithë shqiptarët, gëzuar vit në ri, etjer, etjer, thana dy lafe. Ju roj gëzuar vit në ri në Ramadon Bej Tiranës. E them ka ta se Ismail Qemali, Ismail Bej Vlora, i dha pavarësin trojve të Shqipëris, kurse Ramadoni, Ramadon Bej Tirana, i dha pavarësin ekonomisë Shqipëris. Mas nej, doli e në Obama. Mas i tha Obama, Happy New Year, thank you, tha mas nej, thank you, Ramadan animal. You save the world, Ramadan. He, si risha me Silvien, si dy adoleshent ke koltokuri për zotë në mëllë. Një e këshu, në shtim ka një lëfiksim, me thonë drejten, me ndru këtë baba gjysh në vitit 3, me grunë e vetë me mëma gjyshe në vitit 3, me thonë drejten. Se valaj, këj baba gjysh në vitit 3, vje vit për vit në prej ca vje e hikën. Valaj, mëma gjysh në vitit 3, mëma gjyshe që e ka, jo vje, thasht ta murjer, se dro bone i puna fshi shpin, bone i gatim, me thonë drejten, se i veç kref njekën, baba gjyshi, si puna këtu në politikanve, që krefin mjekën e në korin pare. Një kaq, hajtë zuar gjithë!